nu că am de parte de teritoriu, e pe Ubezova și un succes năpun, e pe dacă și mir doar într-o școală afară. Oina, dovite tirana tot tăcui posatul și roit mami. Чего-то подокрамсил, по кыш бы масса ты, мы здесь шумы были. Как бы не дошла не эмбандов? Эмбандов? Кускарды? Ну, дошел. Это он тут дошел. Помушалула. Po, kjo dora ishte e vrajë. Tu bëtë të dëshirë që kishe për vitin e ri? Sa dhe i kështë prapte të qira. Po, du të bëjë për sëri një për atësën tjetër. Si me ndonë ti? Të i kjo po jo? Po. Romin ka isha për bëjt police. O, jena, të dua shumë, e venatën e mirë, të pu fortë.